Mirë, vazhdon zonja Ibrahime, ndërkohë që ka një reagim nga kolegji i kryetarëve të Partisë Demokratike, një reagim që vjen pas mbledhjes së mbrëmshme të kryesisë. Kolegji i kryetarëve në mbështetje dhe në besim të plot të organeve drejtuese të Partisë Demokratike dënon çdo akt dhune duke bërë thirrje për të respektuar zgjidhjet dhe vendimet e institucioneve. Partia Demokratike e Shqipërisë është ngritur dhe ekziston mbi sakrificën e qindra mijëra demokratëve, të cilët sot më shumë se kur kërkojnë vetëm të dëgjohet zëri dhe vullneti i tyre në shërbim të zgjidhjeve me më të drejta për fuqizimin dhe ringritjen e Partisë Demokratike. Çdo përpjekje për ta zhbërë këtë vullnet, çdo tentativë për ta përballtur mundin, sakrificën dhe shqetësimin e atyre demokratëve të ndershëm që kanë punuar pa u lodhur për çdo votë dhe çdo mandat të deputetëve të Partisë Demokratike, i shërben vetëm kundërshtarëve tan politik, i shërben atyre që duan shkatrimin dhe asimilimin e Partisë Demokratike. Mendime ndryshe, alternativat për zgjidhjen më të mirë për të ardhmen e Partisë Demokratike, zgjidhen me të vetmin mjet demokratik që garanton standardin e çdo procesi dhe kjo është vota. Përpjekjet për t'ju imponuar antarëve të Partisë Demokratike me mekanizma për të i votës janë përpjekje të dështuara dhe nuk janë garanci për të ardhmen e Partisë Demokratike dhe bashkërendimin e aksionit ton politik, thuhet në deklaratën për media të kolegjit të kryetarëve.